jena. Po? Ja, pritën marë. Kanë ardhë? Qa thot, maj, qa thot? Kanë ardhë, thot me mallë mauna e presin mu zëvanu. Motër, mas përzitesh demokraci me mallën pisleci me mauna. Pse marë? Kur se kam zi ftyrën, kur e kanë kohë mu zi, tash të këtë zi maun. Pse marë, hajt mërë ma, jam i nerë që më thot, po kështu pyet fort për ty. Ala, ja mërë zemër, ja i kera gabim. Na kene telefon me prefiks, fike. Nuk pysin për mu, e? Ja, kërkush. Nuk dojnë me ditë se që kam bo e që kam dhonën për këtë vend? Po hajt, ndosh se kam e vlodin e mirë. O nuk e marr edhe pikë. Ku, ku, qore e vlod? Edhe mos e lodhi kot, edhe dy pika. Po është amerikan më i zëtnia. Po punë e madhe fort. Ala s'ka keni biri Clintonit a? Po marr amerikan prej funit botës. Po qarë funit Amerika, maj? Po Amerika fillimi tanë botës. Ku ku motër, i ka vajs, nuk na ka le për vende perëndimore. Ja, Ky- sa. Ky të lyp me ta martu e tjenë, bollake trushit. A di sa puna më i hallë? Një herë po thona me i ra telefonin. Hello, halla. Shkojnë kush i disa mira dollar. Po pra. Jesi firma mrapa, mos e thon ma, deli firma ne, ul, pres ma shtyn, shtyn. Si ma i do mirat mirës me shtjen mi këtë brinjën. Po edhe kam rritë si dollinit me rriti këtë mes. Po s'kam nevojë me shku deri në Amerikë, moj hall. Po unë jam lulën e rinis, kulmin e freskis, jam si molla në gem, moj hall. Hajde herë ti molla gemit babës tam. Hajde fali herë me babën tam. Po thojmë na, si me kënë të folë me prindin tam. Kallzoj babë që herë mos keti nej Mos keti nej bish dardh, a nej bish ta krush që të fëllën? Atë sa mërë babë, ja. Edhe atë kam lanë mas dore, tu e shty herë sot, herë nesër. Po bukuri më i hall, herë sot, herë nesër, s'ka ken kismet mu dhon. Po këtë amerikanin pse s've me? Po këtë rikonin me pse s'pa merr? Jo amerikanin, po amerikanin. Amerikanin me i pa thamallon. Po si mërë hall. Po në Amerikë bin bananet prej që e të ngojë marrë dy pas halla. Apo s'flen me gojë hap, se ka mish në hunë. Amerika më i halla është veni kitarave, i mandolinave, çfarë lezeti. Jo moj hall, veni kitarave a Spanja. Po bukuri më i hall që po të halla. Ku ku për ne. Tonë jetën kena ndru për në ta më një shkret. I ky vlla, qysh se ka fillu me të men, aja lut Zotit. O Zot, O zot, o Zot. o zot. Ma fali vajz, ta fijoj e ta martoj në Amerikë. A ke thonë, a s'ke thonë, Riza? E ju të që është i rrasht në duj, s'ke nevojë më qa për zgjallin? Kam thonë dikur para 30 vjetëve, ma dhe mos ta boni mu vëp ngrusht edhe me ata kines? Që ta shtë babë? Kishte ken puna me marrë kines, kisha marrë me dyja durt. Po besa taman, me në ardhë një stadium me kësh. Unë pa pa mirë, pa njoh kulturën, intelektin, pa i pa sytë edhe flok, unë nuk e marrë edhe pikë. Ta na me me apo, ta na me apo. Pse, a s'kanë të metë amerikan ta? Ti me po amerikanin, po amerikanin me të po ty, po shqiptar, dhe 30 vjet me i kustom, që do të hinë dhe me ta si s'ka tjetër më të mirë. Me ju dhim gurit e drunit, besa. Amerika më i hall është bota e ritmit e rokut. Bota e ritmit e rokut. Vajza me më shku me më kyr në Amerikë. Punë, shpi, shpi, punë. Urbanin e ka, që i ka bëshat, bëshat që i ka, asë e ka në aja, se e di. Që që ata mas punë për zi, që një, se kur të vimë në holla jote atje në Amerikë, kanë me thonë Amerikan. E vlot që ka rritë Rizoja, ai albanezi, s'ka rritë kush. Erdhën babë, një ashtu si të thash, he? Po ti të thashë, zemër, po, shko. Hajde, urdhno, urdhno, shko. Mirë se erdhë, zot njeri. Mirë se erdhë. Po u lodhë, zot njeri, se edhe rruga bën të vetet. No, no, my friend. Rrugët i keni për tokë, limuzina nuk të lodh, po ashtu as Boeingu. Rrugë për tokë, dhe, tash mos ta bëre bosha mot si zhvillim, po ta në bota rrugë për tokë i bosha, i bën havo. Ja, kanë drejt Riza, se fatkeqësisht kanë gjetë autostradën pa përfunu. Po kur të vjen herë tjera, kanë muhabete tjera këta. Mama ju ju ta kanë marrë dhe shpesh se ka me ju të hek infrastruktura ju. A si qa infrastrukturë kena? Tjotit me bo për pore tjotit? Tjotit? Tonëve, maj, tonëve, tonëve se e kam bo e sot këtë punë. Pa u lodhë zotnia juj se edhe mosha bën të veten. Ja, mos i shihni sot se më ka në rruga se unë jam i fortë. Ah, Sa do shife, shife. Do të shpesh, do të shpesh. Po hejde, që po të Amerika, shëtia, dilja. Ja, unë mëndoj, unë kam një të mërë. Së marrë, shpia? Ja, unë s'kam shpi, unë kam villa, kam gjallë villa. Villa? Kujtë të thosh villa, ta marrë te? Villa! U, janë ata më i shtëpiat e Elbasan që me ka 4-5 kom shkollë. Ah, do me thonë një keni Elbasan që? Ja, unë s'kam qenë kur në Elbasan që. Dajmë souvenir. Tani është momenti ndajmë disa suvenire. Të ti ma gëzësh mërha. Zoti Allah shpesi. Zëliho! Grazie. Zotni! Po, vajza ka dhe babë? Po që pa di unë besa? Po e leje, që thët Amerika? Dy jam, Si jeni me drita? dy jam, Dy javë ikin dritat në Amerikë? dy javë të në këtu edhe s'kam insulencë. Ti plaqen se. Zotni, shka veshë babush? Të zotni, vajza ka i ti, se bëjnë akirë në bërdit. Edhe thamë, pa shkojmë e takojmë me dhonën, edhe bëjmë ai xhiro me Fiat. Njerëz e i pa, i pa që me jetë grun e fëmijë. Ja, unë s'kam gru, Pse marë, ju ka deka? e kam do. Për qa marë? Për nërë, Oh, për nërë dojnë fill Amerika. Po, po, po. Urdhnoni, urdhnoni, urdhnoni. Po pse s'veshet kursin më babush? Ja, ti mos luj, se po të pjekuj të shi kafe e gotë raki. Ja, ja, ti mas luj, mas luj mos e papi, mas luj. Ti, ti, ti mas luj, ma? Mas luj. Ah, më falni, nuk ka një keq kuptim. Po jam shofer limuzinë, ç'ky është Andri? Kush është mrapa? Kush është mrapa? Kush është të si? Si asnjëherë veç me kartolinat. Si, kush është ti tesh? Si? Qa ke me voti maj? E kanë telefon, e kanë telefon. Janë të klosa pra. Po shmo të pa të Pak të emocion.